Bai, ziute kaio, zepzai oberi duve ez die. Poti për qfar po shikon? Për Sora? Ndado se shikuari sepse i gjete. Ne jemi Sorat. Ti duhet ta kishe kuptuar që në fillim që ne ishim Sora. Sorat njihen nga ngjyra e zezë e trupit. Mos shiko këta sepse do të flas unë vetëm me këta miqt. Shpresoj që të mos kesh marrur shumë kohë për të na gjetur sepse ne Sorat mund të gjetemi kudo. Apo jo, mërmik? Oh, po, ti mund të gjesh Sora në përpyje, liçene, edhe në përqytete gjithashtu. A mos harrova diçka? Atë? Jo, pa problem. Ajo do e lërë së shpejti, ti thjesht vazhdo dhe prit. Sorat mund të qëndrojnë në pemë dhe duke jetuar në përqytete. Ne jemi zojsh të vegjër, por të fort, kemi sqep edhe këmp të forta. Dhe ne ndjemi se në shtëpi kur jemi në qilë ose kur jemi në tokë. Nëse nuk e dini, Sorat janë të zgjuara dhe arsyeja pse është sepse ne shohim çdo gjë në çdo cep. Dhe kur ne shohim diçka që na pëlqen, ne shkojmë dhe e marrim. Sigurisht që në këtë rast nëse kemi leje. Jo, mos më keq kuptoni. Ne jemi ajror dhe toksor dhe gjithmonë sillemi sipas mënyrave tona natyrale dhe popullimit. E shikon, kur një zog ndërton një fole, ne e shikojmë dhe i kujtojmë lëvizjet e tyre. Dhe kur jemi të uritur, gjatë jot Bobi të thotë se të na japë është sa vezë. Kjo të tjetë më vështirë se sa e mendoja. Pra, tani djema, shpresoj ta keni kuptuar. Tani e tutje ti e di ku mund të na gjesh neve. Në çdo vend, paqim.